Ndërsa ti thua nuk po prodhon asnjë gjë. Përse? Duke sigur ata po organizohen, po bëjnë gati për zgjedhje parlamentare. Është martesë surrogato, prandaj nuk mund të sjellë gjë. Jo, surrogato i bie që ti ishte i joni gazi. Se s'bëjmë dot me gazin, po mos e hyjmë debatin, se është po bëhet e ligj i ri për familjen atë. Mirë se jemi edhe në orar që na shikon, mund na shikojnë edhe fëmijë. Jo, s'ka gjë të keqe, kjo për të ardhmen, për jetën është po, dëgjoj. Plator, për të sa kave, më të kemi parasysh një gjë që bashkimet duhet të jenë principiale. Pra, partitë politike janë bashkim vullnetar njerëzish që janë kanë interesa, vizione, të shkuar, të sotshme dhe të ardhme për bashkët. Është një projekt politik. Nuk është projekt politik të bëhemi dy vetë, me që unë kam një mandat në parlament, kurse ti ke ca vota më shumë se pala tjetër. Kjo është, dhe ata kanë thënë vetë që ne i bashkuar me Sali Berri, sepse ai ka më shumë vota se PD-ja zyrtare në 14 maj. Po kjo nuk është bashkim, kjo është një ngjitje për një pragmatizëm të rëndomt, për interesat të vogla të karrierës së 12-13 deputetëve. Ktu nuk ka asgjë parimore. E dyta, kjo do kishte vlerë nëse ata do të qëndronin aty ku ishin për t'i dhënë vota, se ti thua tani Partisë Demokratike Zyrtare, që kanë pak vota se Sali Berisha dhe vetë shkon andaj, do të thonë që ti në fakt nuk ke asnjë votë për dhënë aty ku je. Dhe po shkon ti marrësh vota të qyl. Pra ata kanë shkuar të hanë votat e Sali Berisha andaj. Ndërkohë që Sali Berisha me të vetët, me të drejtë, ato vota që i kanë prej Sali Berishës dhe qëndrimit rezistent që kanë mbajtur. Apo në raport me përplasjen e tyre për në sa i përket nongratës me SBA-t, dhe rezistencës tyre ndaj SPAK-ut. Ju e shikoni që gjysma e përfaqësuesve të foltorës dalin me bluzën Lironi Udhëheqësin në përshtatje. Po, së fundmi një trend i ri, trend i ri është ky. Ato thua se po flasin për Mandelën. Po Mandela nuk shkoi në burg për pallatet e dhëndrit.